Ne së bashku me ambasadën angleze jemi drejt finalizimit të shkollës profesionale, e cila do jetë një ndihmë shumë e madhe në tregun e punës për t'i ardhur në ndihmë me gjitha profesionet në qarkun e Kukësit. Gjej rastin të falenderoj gjithë pjesëmarrësit dhe në Kukës, siç e shikoni, edhe tek paneri poshtë ka një sërë sipërmarrjesh që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik të Kukësit dhe paketa e maleve, e cila po iniciohet nga qeveria shqiptare, do jetë një ndihmë shumë e madhe për gjithë Kukësin. Zoti Kryetar i Bashkisë së Kukësit, drejtor politik dhe anëtar parlamenti i Eduard, zoti Eduard Shalsi, shkëlqesitë tuaja, të dashur miq, zonja dhe zotërinj, mirë se keni ardhur. Sot është ditëlindja e madhërisë së tij mbretit Charles. And we celebrate that and also use today to mark as